Do të lidhemi tani drejt për drejt me gjykatën penale, zonja Tabaku, që ka fjalën për median. Rezultatin edhe para njerëzve të pushtetshëm, me para, edhe para njerëzve që presionojnë mediat, që rrethojnë gjykatat, t'japi një vendim të drejtë. Jam e sigurt që do ketë një vendim të drejtë. Dekurajon fakti që zoti Veliaj nuk është paraqitur duke ignoruar në fojza prezencën e tij. Nuk më intereson fare se çfarë bën zoti Veliaj në këtë moment. Zoti Veliaj ta di se do më ketë mua përballë Partinë Demokratike dhe këtë do të jetë për cilën ai shpif. Nuk mund ta kalojmë dot çdo gënjeshtër që ne hedhim. Thjesht pas një pasoj. Unë në karrierën time politike jam përpjekur që të flas me shifra, me fakte, me argumenta, edhe kur e di si në rastin e zotit Veliaj, që ka akuza konkrete, që ka përfshirje konkrete në vepra korruptive, edhe më rënd se kaq, asnjëherë nuk kam abuzuar me fjalën. Por besoj që zoti Veliaj duhet mbaj përgjegjësi dhe të shërbej edhe për të gjitha ato zyrtarë të tjerë, ministra e kryeministrin spari, cilën kemi çështje të tjera gjyqësore, për të mbajtur përgjegjësi për fjalët që thon. Shumë faleminderit për interesin. Ju ndoj që drejt për drejt zonjën Jorida Tabaku nga gjykata penale, pasi sot është seanca gjyqësore për padim, për shpifje të nënkryetares së Partisë Demokratike zonjës Tabaku ndaj kryetarit të Bashkisë Tiranës Erion Veliaj. Do të shkëputemi, por jemi në pritje të konferencës së përbashkët për shtyp mes dy kryeministrave, zotit Rama dhe zotit Kurti.